Raportet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës janë tensionuar pasi një avion bombardues amerikan B-52 fluturoi mbi një zonë të diskutueshme, pra një grupi ishujsh në detin e Kinës jugore. Raportet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës janë tensionuar pasi një avion bombardues amerikan B-52 fluturoi mbi një zonë të diskutueshme, pra një grupi ishujsh në detin e Kinës jugore. Pekini ka akuzuar Washingtonin për provokim ushtarak dhe ka paraqitur ankesë ndaj këtij incidenti të ndodhur më 10 dhjetor dhe që ka sjellë rritjen e alarmit në radhët e personelit ushtarak. Këtë të shtunë përmes një deklarate, Ministria Kineze e Mbrojtjes akuzoi Shwan për rritjen e tensioneve në rajon. Ky veprim është provokim serioz ushtarak që ndërlikon dhe militarizon situatën në rajonin e detit të Kinës jugore. Ne kërkojmë marrjen e masave të menjëhershme për të parandaluar incidente të tjera dhe dëmtimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, thekson deklarata. Nga ana tjetër, Ministria siguron se do të veprojë për të mbrojtur sovranitetin dhe sigurinë e Kinës. Ndërsa Pentagoni po e shqyrton këtë çështje, një zëdhënës deklaroi se SHBA kryen rregullisht misione trajnuese në këtë rajon, por nuk ka plane për fluturimin pranishujve të avionëve bombardues. Kina është përfshirë në mosmarrveshje për pronësinë e disa ishujve në detin e Kinës jugore dhe pretendon se ato gjenden brenda territorit të saj.